Prandaj edhe Profeti alejhi salatu ves selam neve na tregon se Zoti i gjithësisë në hadith kudsi thotë, Ena inda dhanni abdi bi, subhanallah çfarë hadithi madhështor! Unë jam tek mendimi i robit tim për mu. Nëse thotë robi im mendon mirë për mu, mirë ka për të gjetë prej Allahut xheleshanuhu. E nëse robi im mendon keq për mu, keq ka për të gjetë, subhanallah. Nëse ti kuptimi i hadithit, nëse ti mendon që Zoti ty do të të ndihmojë ta kalosh vështirësinë në të cilën je. Nëse ty Zoti do të të ndihmojë që ti të shërohesh me lejen e Allahut xheleshanuhu, që ti t'i likuidosh edhe t'i kthesh borxhet që ke marrë, që ti ta kalosh periudhën e vështirë në të cilën gjendesh, që ti të ngrihesh dhe t'i arrish objektivat edhe qëllimet e tuja që ke në jetë, që ti të bëhesh dikushi edhe të kesh mundësi që të bësh mirë edhe të influencosh për mirë, Ke për ta gjetë Allahun xhelleshanuhu që do të jetë suporti edhe mburoja edhe mbështetja jote në këto qëllime dhe në rrugën tënde. E nëse ti mendon keq mbase gjen edhe më keq se ç'ke mendu Zoti na rujt.